Akuza për seksualizimin e fëmijëve, Gjiganti H&M Bën Një Hap pas. Njerëzit në rrjetet sociale akuzuan markën suedeze H&M për seksualizimin e fëmijëve përmes fushatës së saj, në cilën paraqiteshin dy vajza të vogla të veshura me uniform shkolle. Bëj të kthejnë kokat është mesazhi i fushatës që ngjalli zemërim tek njerëzit. Pas qindra reagime nga njerëzit në rrjetet sociale, H&M bëri një reagim për CNN ku njoftoi se fushata u përfshi dhe marka kërkoi ndjes për pasojat e saj. E kemi hequr fushatën, tha, na vjen jashtëzakonisht keq për ndikimin që ka shkaktuar kjo fushatë, duke premtuar se do të jetë më e vëmendshme në fushatat e së ardhmes. Reklama bën screenshot nga shumë përdorues të rrjeteve sociale para se të fshihet, shfaqte dy vajzat me mesazhin më sipër. Njerëzit e quajnë të frikshme dhe të neveritshme, duke akuzuar markën se po seksualizonte fëmijët, duke ndikuar në mënyrën se si ato e njohin shkollën dhe vëmendjen. Vajzat e vogla nuk duan që të marrin vëmendjen e njerëzve që tërheqin në kjo fushatë, se po seksualizohen fëmijët.